Partiti Koalicioni Qeveritari përgjigjen thirrjeve të kreut të lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë, Zoran Zaev, i cili kërkoi nga ata që t'i mbështesin kandidatët e kësaj partie në rrethin e dytë zgjedhor. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim, Bujar Osmani tha se do të mbështesin kandidatin e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë për qytetin e Shkupit, Petre Shilegov. Megjithatë kërkoi mbështetjen e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë në Tetov, mbështetje të cilën nga socialdemokratët e kërkon edhe Lëvizja Besa. Osmani tha se kryu i Bashkimi Demokratik për Integrim, Ali Hameti, negocion me më shumë lider partish, por pas vardhur detaje. Ne apelojmë për mbështetjen e të gjithë qytetarëve të të gjitha partive politike, e dua votën e tyre, e dua mbështetjen e të gjithëve. Mirë po në kontekst të koalicionimeve konkrete ju thash që kërkojmë nga partneri i koalicionit të mbështes platformën tonë dhe kandidatin tonë në koalicion. Deklaroi Bujar Osmanin nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Mbështetje të drejtë për drejtë kandidatëve të lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë i kanë dhënë edhe Partia e Pensionistëve. Në kumtes me shkrim nga kjo parti ftojnë antarët e saj që në rrethin e dytë mbështesin kandidatët e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë. Pashtu edhe nga lidhja demokratike e Pavle Trajanovit, u bën thirrje antarëve të partisë që të mbështesin kandidatët e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë. Të gjithë partnerët e koalicionit qeveritar, të cilët sot ju përgjigjen thirrjes së kreut të lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë Zoran Zaev, deklaruan se janë të pavërteta njoftimet për shumicë të re parlamentare. Ata thonë se shumica qeveritare aktuale është stabile. Ndërkaq që mbështetja e Aleancës për Shqiptarët ndaj Bilal Kasamit në Tetov është e pakushtëzuar dhe e pakthyeshme. Në raundin e dytë, Kasami hynë në garë për Tetovën me mbështetjen e Aleancës për Shqiptarët kundër Teutarifit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ky vendim i partisë opozitare do të kaloj edhe në organet e partisë, ndërsa në raport me Partinë Alternativa mësohet se ditëve në vijim, Aleanca do të angazhojë që partneri koalicionit të rishtohet në mbështetje të Kasamit. Ditë më parë, sekretarët e dyja subjekteve, Arben Taravari dhe Arjanit Hoxha, pas takimit të zhvilluar në Gostivar, dolën me qëndrime se mbështetja reciproke do të funksionojë mbi parimin se gjithkund ku ka kandidat do të ketë mbështetje. Përgatësisht, koalicion kundër kandidatëve të Bashkimit Demokratik për Integrim.